Sa më shumë më thoni “Ramaduro”, aq më shumë unë e dëgjoj “Ramaduro”, se këtë punë ke me këta. Punë e madhe shumë, se Tony Blair-i s'ka marrë kurrë një qindarkë nga shteti shqiptar. Punë e madhe shumë, se pa Tony Blair-in nuk do të kishte ndodhur bombardimi i Beogradit dhe futja e NATO-s në Kosovë, që ju e doni aq shumë atë Kosovë dhe prandaj nuk ndaluat së çuari naftë te Slobodani dhe nuk latë gur pa luajtur të sabotonit Rrëmujën dhe nuk latë fjalë të poshtër pa thënë për UÇK-në. Nga dashuria për Kosovën e kishit. Çojeni në SPAK, se tani që ushtria amerikane e anulloi hyrjen me helikopter në Kryeministri, SPAK-u është stacioni i fundit i rrugës së shpresës suaj për pushtet. Ju fituat. Unë nervoz? Unë kam pasionin e atij që sheh se si të gjitha kurthet në pyll janë plot, janë plot. Hap, hap. Po për ato kurthe duhet durim. Prandaj, sa më shumë më thoni “Ramaduro”, aq më shumë unë e dëgjoj “Ramaduro”, se këtë punë ke me këta. Kështu që, hiqeni “Ramaduron”, se më shtoni durimin.